E vërteta që vetë si shkrimtare, je filloj me shkrime për fëmirin. Tërsoj duhet këtë qenë rreth 24-25 vjeç. I kishte të freskëta ndodhite 10-15 vjetë më parë. Po problemi ishte imi që kur unë kam nisur ta përkthej, kam qenë 56 vjeç. Kam qelluar dhe herë tjera të përkthej libra për fëmijë. Kam përkthyer Princin e vogël të Saint-Exupéry-s, një libër për fëmijët, një autor italian, René Reggiani. Dhe identifikimin me moshën e re e kam pasur si të themi si një pjesë që njeriu herë luan i ri dhe pastaj herë luan si i ritur. Edhe pastaj është një gjë që të gjitha të Tolstoi analizon shumë thellë fëmijërinë, djalërinë, rininë. Pra ndjet prania të rriturit në libër. Dhe kjo më ka lehtësuar punë mua të rriturit që të përkthej një libër me përjetime të rini të moshës së re, por me kuptimin e të rriturit. Në jetë unë pata fatin të jem prindë vetë, të kem fëmijët e mi, të kem nipe mbesë dhe të kuptoj që rëndësi ka edukata. Shpesh ne harrojmë vlerën që ka edukata. Jo vetëm mësimi, edukata. Në përgjithësi, sjellja, mirësjellja, mënyra e përjetimit të botës. Se duhen edukuar dhe ndjenjat. Çfarë qëndrimi do të bëjë ndaj të bukurës? Ç'është e bukura? Ç'është piktura? Ç'është muzika? Që është e bukur tek natyra, që është e bukur tek njeriu. Unë kam konstatuar tek Tolstoi forcën e një arti që edhe kur shkruan për gjëra të vogla, arrin të kapi të madhen tek e vogla. Do të thënë, në thelb nuk ka gjëra të vogla. Edhe për jetimet e një fëmije, aty ka marrëdhëniet me nënën, me babain, me vëllain, me shokët. Të gjitha këto shpalosen me një horizont që na jep kënaqësi dhe ne që si jemi fëmijë, që të lexojmë dhe të kuptojmë se jeta është një varg e pashkëputur. Nuk mund të themi që kur jemi fëmijë, kemi drejt të jemi pak çamarrok dhe marruk dhe të harrojmë që dhe hapat e fëmijërisë mbetin lënë gjurmë tek njeriu kur rritet, kur piqet, kur formohet. Kjo është bukuria. Çfarë do të thotë edukosh? Nga latinisht do të thotë ta marrësh një njerëz dhe ta ngresh në këmb, fjalë për fjalë, ta marrësh për dorë dhe ta ngresh, ta udhëheqësh. Dhe Tolstoi në jetën e tij si familje e pasur, si kont që ishte, vuri re që edukata shpesh shtrembërohej, se ai ka provuar dhe ndëshkimin fizik, e mi 1828 nga lindur, pra bëhet fjalë nga 1837, 1838, kishte një mësues francez që e godiste. Pra të gjitha këto gjëra tregojnë që edukata e goditurit, domethënë mënyra e goditurit ishte praktikë edhe në familjet e pasura. Edhe çfarë fiton njeriu, si fillon dhe reagon, si e kupton që pse s'duhet kjo, po si duhet. Të gjitha këto i ka dhënë me një mjeshtri, me një punë të hollë. Duhet lexuar që të kuptohet se si hecën ai me kujdes në të gjitha hapat e njeriu që rritet dhe piqet. Paktën unë mora nga koha ime edukatën për të punuar me gjëra serioze. Për shumë përktheva Faustin. Së më detyroi njëri të përktheja Faustin. Faustin e mora me dëshirë. Faustin mori 23 vite, mirë apo keq, fizike, për
plus nja 2 vite në fund e rileximi dhe shënimet edhe parafthania. Dhe mori 25 jetë. Mbas i morova fasë, më duk sikur mbeta pa punë. Shqiu unë, zgjodha Tolstoj pastaj. Doja të bëje një punë afatgjatë, që unë të ndihesha i zënë me punë, të plotësoja ditën time. Lidhëm me ata pastaj se çfarë duam ne sot, ne kemi probleme emergjente. Po, është e vërtet. Po, jeta, çfarë na tregon? Që midis vështirësish, është mirë të zgjedhësh atë që të ndihmon në të ardhmen. Shumë letërsia, për kuptimin e cilës, për fatë keq, ne nuk kemi që vëndë zë letërsia në jetën e njerëzit, po në përmjet letërsis njeriu ka mundësi që të përfitoj të gjëra që nuk i përfiton në rrugë të tjera. Pra nuk është e thënë që pa tjetër, për shkak të një jetë të vështirë që ne bëjmë, të jemi ngushtësisht materialist. Për fatë keq nuk është shumë. Dhe jeta tregon që shumë njerëz kanë pasur vështirësi dhe nëpërmjet tyre vështirësive kanë arritur të shkojnë përpara. Jo kur i kanë pasur të gjitha komoditetet, po përkundër kur kanë pasur mangësira në mënyrën e organizimit të jetës, sidomos nga ana materiale, ata kanë ecur më përpara. Afërdita, lexon? Lexon. Për shembull, lexon pravat ruse. Për shembull. Po dhe libra të tjerë. Kur do të filloje ta lexoj Tolstojin? Po, unë besoj që kur të bëhet vajz, them se mund të filloj ta lexoj 15-16 vjeç. E lexon e kupton më mirë, se ka gjëra që do t'i ndjej vetë më mirë. Dhe Ana Kareninën kur do ta lexoj? Kur ta ke? Po, them, mendoj, po patjetër. Kur t'i vi kohë njerë që të përkthet dhe kuptohet Ana Karenina janë. Tolstoj është njëri, është një mendimtar i thellë. Nuk është për të thënë që ti është dakord me gjithë ato që shkruan ai. Por ai e trajton me thellësi problemin. Së paku, për të kundërshtuar të, duhet të shikosh pa aq thellë problemin. Kam gjetur një gjë të çuditshme tek Tolstoj. Ai nuk dallon, ai thot njeriu. Fakti që je grua nuk do të thot që ti do marrësh një privilegj cili nuk e shpërblen, nuk e kthen. Sikundër nuk kurse në zburrët, diskutohet. Pra, unë shikoj që ai ka një horizont, jemi njerëz apo nuk jemi. Tregimet për Sevastopolin nuk edhe unë nuk do t'i përkuvizoj njeriu. Tek Tolstoj nuk ka njeriu. Përgjithsisht ka njerëzit. Dallon nga për shembull edhe Goethe, se ka një vepër shumë të madhe si Faust, por ka njeriu. Në këtë pikë letërsia ruse flet kryesisht për të përgjithshmen. Duke filluar nga Pushkini. Tolstoj këtë ka shumë të theksuar. Për shumë një për më thotë, dhe nga fundi jetës, bajtëm një shatë, thotë, dhe gjo muzikë. Qërë po bëj? Po për cilën një djemë të ushtarë. Mirë po kytë është një një moment për të thënë. Po mirë, ku do vengë të ushtarë? Qërë do bëjnë? Do mbrojnë? Do mbrojnë apo do godasin? Edhe del të kajo që duhet kuptuar roli i njeriut, i njerëzve, si komunitet, jo më si individ. Që një kur bjeta zëmë, të flasim në rasti i Sevastopolit, Tolstoj ishte oficer, si fisnik, kishte detyra të caktuar në shtetin e tij, për të vajtur për të marrë pjesë.
Dhe ai konstaton aty ushtarët, në mënyrën e tyre si luftojnë dhe si i bëjnë ballë armikut, dhe oficerët që lozin me letra. Këta oficerët që lozin me letra, ndonjëherë dhe mundohu mbas jetën. Po sigurisht ushtarët u dhegjën për tyre, u mbasin më kollaj jetën. Dhe ky është konflikti. Ora çfarë bëhet në shoqërinë tonë? Duket sikur na thotë Tolstoi. Ne kemi një elitë që s'është e tillë, dhe kemi një popull që meriton një elitë më të mirë. Pra ky qytet po bie, dhe unë jam i bindur, thot ai, që kjo gjë do ndryshoj. Dhe në fakt, në kohën që Tolstoi shkruante këto, qyteti era. Dhe duhet kaloni shumë vjet që qyteti të rimeri. Ai kishte besim që shteti popullit i do e merrte, por i vinte keq që oficerët, pra kolegët e tij, sillesh në mënyrë kaq të papërgjeshme. Lufta dhe paqja bëri që dhe historia, historianët, të kenë kujdes se si do t'i përshkruajnë epokat, niso pikërisht nga fuqia që ka një roman historik. Në epilog ai bën përmbledhjen e filozofisë së historisë. Ç'është historia? Ç'janë popujt? Ç'janë forcat? Ç'është liria? Ç'është domosdoshmëria? Që përkthyesja i jetëshëm së tyre e ka bërë domosdoja. Se s'kishte dalë në filozofi termin ndoshta tek ne domosdoshmëria. Dhe ka gjëra shumë thella, por të gjitha ka vlerë. Ka dhe Anna Karenina, dhe Ringjallja, edhe dramat. Një nga dramat që e ka luajtur me shumë sukses, Aleksandër Mojsiu, Kufoma i gjallë. Të themi Tufani, të zë Tufani në step, në shekullin 19, do të vdekje sigurt. Dhe vjen karocë e posës mrapa, që ka një karocier shumë të shkathët, guzimtar, të qeshur, të quajtur Ivan, edhe ky udhë gjithë karavanin, shkojnë të gjithë pas këtij. Rrugët janë të mbuluara nga dëbora, po ky ka një sens orientimi shumë mirë, dhe të nesër mëngjes kur mbaron stuhia, ata arrin në vendin e caktuar. Po kjo nuk është çështje e tufanit, kjo është ideja, çfarë është jeta njerëzore. Ka njerëz që din ta udhëqin njeriu dhe zbien në sy. Dhe të na çojnë atje ku duhet. Kurse ne të tjerët merrem me llafe, me gjëra dhe rrezikojmë të vdesim. Pra në një tregim 25 faqesh, ai të jep një lloj parabole, si quhet me gjuhën e fes paraboli, thoshin dikur, të jetës. Në jetë ka njerëz të Zot që janë shumë modest dhe që mund të japin shoqërisë shumë. I vlerëson, si vlerëson shoqëria është kjo fund për ta. Shumë ai erdhi një kohë nuk i donte këto vepra, krijoi një problem. I duke si kur vepra kishte një lloj emfaze kombëtare të papërshtatshme, por kjo nuk i vinte nga që se donte më Rusin. Ai e donte, po e shikonte që mbas 61-shit kur u bë reforma dhe u hoq bujkrobria, vendi në vend që shkonte më mirë, u bë më keq. Dhe kjo gjë e lodhi, e mërziti, e brengosi. Po natyrisht i krijoi probleme edhe me njerëzit. Por në vetvete ai mbeti identik me veten. Hyri kërkonte para të mblidhnin, të bënin këto që quhen veprimtari bamirëse, po ai bënte me kërkesa qeverisë. Përpiqet të hapishë shkollat, hapi dhe vetë. Domethënë procesi i tij si njeri qytetar që i shërben shoqërisë ishte në vepër njësoj si në jetë. E kam në një nga fletoret e mia, se di ku e kam vendosur tash, e kam për kthimin e parë si nxënës. Kam përkthyer diçka nga Jul Cezari. Me shkrimdore. Nga latinisht. Po. Kur mësoja latinisht, tash do të bëhemi fort të punojmë. Që i përktheva të, pastaj përktheva Ciceronin, por ato nuk u botuan. Nuk pretendoj që kisha bërë gjë të madhe 16, 17, 18. Kurse po ti i parë është Elio Vitorini, italian. Një libër i vështirë, i vogël dhe i hollë, po i vështirë. Një letërsi pakës ndryshe nga që hamë në shqiptarët. Me shumë simbolik, me shumë përgjësim, nga një qikë abstrakcion, me mesajet të fshehura. Jo për mua, po dhe unë nuk kam qenë si duket aqë mirë
sa ta jemi edhe ta kthenja. Unë e kapa temën e libret të gjitha, po, ndoshta. Unë s'jam shumë i knaqur te i libri, me punën time. Përkthimi i, në rasin konkret të Zojt, kërkon që ne ta nderojmë autorin e madh, sikund edhe përkthimi Dantes, sikund edhe përkthimi Homerit. Po nga anë tjetër, ne duhet nderojmë dhe lexuesin tonë. Pra duhet ta japim në mënyrë të tillë që lexuesi të fitoj shit që ndryshme letrare dhe dashuri për gjuhë shqipe. Dhe në përkthimin që unë bëj sot, është pikërisht ajo arritje që unë kam grumbulluar me vite, mbi njohjen e shqipes letrare. Jo thjesht të shqipes letrare si skeme përpunuar nga një grup gjuhëtarës e cilën kanë arritur një sukses madh duke bërë tillë, por një shqipe që ka mundësi të përgjigjet sprovave të vështira që në rasin konkret sjell ballafaqimi me kultura të tjera, qoftë përkthesh filozofi, qoftë artikuj politik, çfarëdo qoftë. Dhe mua më sjell kënaqësi ky moment, pra të sjell një autor të mirë dhe ta jap në shqipe të mirë. Besoj që kjo dëshmon ndërkohë edhe fuqizimin e gjuhës shqipe, jo thjesht timen. Se unë jam pjesë e gjuhës shqipe në mënyrën si punoj. Pra unë shpresoj dhe besoj që duke dhënë të tilla përkthime, vetë Shqipja ngrihet, tregon fuqinë e saj. Tek unë, tek përkthyes të tjerë të mirë, ose shkrimtar të mirë, që arrin të ta përdorin gjuhën jo si eksperimentale, po si gjuhë arritjesh. Jo për të provuar edhe bën një shaka me gjuhën dhe pastaj dështojmë, jo. Përkthimet apo librat e shkruar mirë mbeten. Gjuhët nuk vjetrohen nga fakti se kalojnë vitet, shtojnë fjalë, shtojnë mënyra të tjera. Po vepra mbetet. Nolin ne mund ta lexojmë edhe sot, me një çik problem se ka ca fjalë të vjetra, por mbetet, lexohet. Spiro Çomora lexohet. Mjal Gramenon mund ta lexosh. Është e kuptueshme, është e qartë. Dhimitër Pasko po se po. Stereo Spase. Milia dhe Ndre Mjedën në kishim para ca ditësh në dorë në shtëpi. Prapë është e qartë tek Andra Jetës, është e qartë. Ka shqipe të qartë. Nuk ka shqipe qëllimisht të kërkuar, të vjetër, për të rënë, jo, jo, është i kuptueshëm. Kjo të regon që kush e ruan se fiton një stabilitet juha, nuk ndryshon pastaj çdo brez. Botusi është shumë i rëndësishëm, përkthyesi për punën e tij është shumë i rëndësishëm. Qose ai e lëshon, edhe ja vë fajin lexuesit, është fatkeqësi. Politika antikulturore, ose antipolitik kulturore. Dhe ata ndoshta ndjen mirë, kanë makinat mira, kanë shtëpit mira, bëjnë pushime lart e poshtë, nuk e diskutoj. Jo, po kjo është në kuadrin e një fatkeqësie, pastaj thonë, lexuesi nuk lexon. Po çmimet, po të ardhurat, po kotësi e librave. Edhe kujtojt e i romani i Thekerit, Panajiri i kotësive. Edhe shprej një biblike, kotësi e kotësi, se zhë gjësh kotësi. Nuk japim do një liber, ne themi, mere ta dhe tjetë kotë. Liber vere, liber dimeri, liber vjeshte, për imun që shkë mundet. Unë e rej një herë tjetë kem shëndetin, se i thonë, janë dhe dhjetë vëllime, mjerë njëri ka filluar, ka vajtur në bëjnë që në ca faqe, por kam një liber tjetë të Umberto Ecos në dorë, shumë kërkues e i, me probleme. Po të mbaroj atë, pastaj do të heci qetë me 2-3 faqe në ditë dhe mendoj që për 7 vjetë të 10 vëllimet të dalin. Ato do dalin ko pas kohë, nuk do dalin në fund. Pra, ko pas kohë do dalin vëllimet. Mbaroj, do vjetë si që dolen 2 parët që i kam këto. Që që unë shpresoj që do t'i bëj brënda një periode 7 vjeçare, them. Kështu pra, e i thash ato që dëshiroj të thosha këtë radhë, por mendimet e zymta më gëlojnë.
ku ta dish, ndoshta nuk duhet t'i kisha thënë. Ndoshta ato që thash janë disa prej atyre të vërtetave të hidhura, të cilat në mënyrë të pavetëdijshme që ndrojnë thellë në shpirtin e gjithë secilit dhe nuk bën të thuhen që të mos sillin dëm. Një lloj si që ndron fundëria në fund të verës dhe kjo nuk duhet tundur për të mos u prishur soje. Ku është në këtë tregim modeli së keqes i cili do duhej shmangur? Dhe ku është modeli së mirës i cili do duhej ndjekur? Cili është në të iligu dhe cili heroj? Të gjithë janë të mirë dhe të gjithë janë të këqij. As kalugini me trimërinë e tij vetëtitse, trimërinë e fisnikut, dhe dëshirën për të dukur që është dysa e të gjitha veprimeve, as praskuhini ky njeri zbrazët i pavler, pa çka se ra në fushën e betejës për fen, fronin dhe adheun, as Mihajlovi me drojtën dhe botëvështrimin e ti të kufizuar, as Pesti ky qilimi pa bindje e normat të qëndrushme nuk mund t'jen as të liqt dhe as erojnë të tregimit. Në të vërtet, heroj të regimit tim, ai të cilin unë e dua me të gjithë fuqinë e shpirtit, ai të cilin unë përpoqja të riprodhojnë në të gjithë bukurinë e tij, dhe që gjithmonë ka qenë, është dhe do tjetë më i bukuri, është e vërtet.